skullave shumë kaqe, ndryshimi rënjësor i kryeqytetit përgjatë dekadës së fundit, frymëzoi koreografin italian Giulio Di Leo për të shpirtëzuar gjuhën e kërcimit, fotografisë dhe videografisë, e për të prezantuar përmes baletit kontemporan element të vallëzimit popullor shqiptar. You know, you mean by an artistic point of view? Yes. Well, in the meeting with the dancers, we have. Në takimin me kërcimtarët ne patëm një moment të gjatë kërkimi për sa i përket trashëgimisë. E kam fjalën për kërkimet që lidhen me koreografinë. Ishte shumë interesante për mua të zbuloja elementet të kulturës suaj tradicionale. Ajo që më pëlqen më shumë është rituali i hapave. Ishte njësoj sikur të takohesh me dikë që s'e ke takuar prej kohësh. Dhe pata mundësi që ta zhvilloja edhe në një formë tjetër, duke përfshirë edhe artin italian. Jam i bindur se vutë re që shfaqja e baletit kontemporan qëndron në emocionin që përcillen, në sistemet e shenjave dhe monumentet e lirisë. Syri televizion për rëndësinë e traditës, në një kohë kur ndryshimet e vrullshme po i përgjysmojnë frymarrjen kryeqytetit, koreografi përgjigjet. Padyshim që mund të themi se tradita është identiteti një kombi. Në veçanti në këtë kohë kur vendi juaj po ndryshon me shumë shpejtësi, është e rëndësishme të shpëtohet ajo që gjendet brenda jush, dhe atë që është shumë e rëndësishme për kulturën tuaj. Patjetër që duhen ndjekur modelet europiane. Kjo nga njëra anë është gjë e mirë, por nga ana tjetër mund të jetë rrezikshme. Në këtë rast rreziku qëndron në humbjen e diçkaje që është karakteristika për vendin, gjuhën dhe kërcimin tuaj. Balerinët Semela Skënderasi, Mariel Brahimlari dhe Valentina Myteveli fill pas shfaqjes folën për periudhën përgatitore që kulmoi me premierën në skenën e teatrit eksperimental. Shfaqja ka nisur, është frymzuar nga qyteti Tiranës, nga ndryshimet që Tirana ka çdo ditë, sepse dhe koreografi çdo herë që ka ardhur e ka gjetur atë ndryshe, me ndërtesa të reja, por në të njëjtën kohë dhe me kontraste shumë të fuqishme, ndërtesa të reja nga njëra anë dhe shumë të vjetra nga ana tjetër, qoftë edhe tek njerëzit. Dhe duke u nisur nga kjo, pikërisht nga jeta e shpejtë e Tiranës, për një element hapit folklorik që është nga Valli e Kuksit, dhe ka sjell atë në mënyrë moderne, për ta sjellë pikërisht që nga gjeneza deri në qenien e sotme moderne që nuk i kushton dhe aq shumë rëndësi më të shkuarës, por është gjithmonë në vrullin e përditshëm. Produksioni është një bashkëpunim me Teatrin e Puljas, me Institutin Italian të Kulturës dhe me Teatrin Eksperimental. Puna ka nisur me një rezidencë dieditore në Bari. Aty mund të them që kemi hedhur pjesën më të madhe të punës sepse ishim të fokusuar, sepse gjëra ndryshojnë pa kur kthehesh në Tiranë dhe ke shumë gjëra të tjera për të bërë njëkohësisht. Por pasi hodhëm themelet atje në Itali, kemi patur një punë intensive këtu në Tiranë, gjithashtu për 25 ditë, pak a shumë, që kemi arritur në këtë rezultat sot. Shqipëria është një vend ku i jep mundësi gjithashtu dhe të rinjve shumë,
nëse ne duam veten tonë, atëherë mund të arrijmë atë që duam edhe në vendin tonë. Pasi ku më mirë se në vendin tonë mund të sillim artin kontemporan. Me të thënë të vërtetën, kur kemi qenë në Itali, pasi kemi qenë 10 ditë rezident atje, ka qenë më tepër e lehtë, pasi ne kemi qenë duke punuar vetëm për atë gjë, dhe ishim më të fokusuar se kur, ndërsa kur erdhëm për të punuar në Shqipëri, them të vërtetën ka qenë pak e vështirë, pasi përveç asaj ne kemi dhe angazhime të tjera, jetën tonë të përditshme, dhe nuk është se ishim gjatë gjithë kohës shumë të fokusuar, por që kjo është një punë në proces. Është punuar gati një muaj, ne do punojmë akoma dhe më shumë. Jemi të ftuar në Korik, në festivalin e Danza Triçi, ku do shkojmë po me këtë shfaqje, dhe gjatë gjithë kohës jemi në proces për të arritur një proces sa më të mirë. Ishte goxha i vështirë, sepse ndoshta jo nga ana teknike, ndoshta nuk është aq e lodhshme, por ishte një punë e vështirë për t'u lidhur ne të tre si kërcimtar dhe për ta ndjerë njëri tjetrin, për të qenë në të njëjtën kohë. Kemi punuar shumë që të ndjejmë edhe frymarrjen e njëri tjetrit, madje kemi bërë edhe prova me sy mbyllur thjesht për të ndjerë ku jemi, largësinë, frymarrjen, dhe ka qenë një punë goxha e vështirë. Por edhe shumë e bukur. Kemi punuar të gjithë së bashku, kemi krijuar koreografin me Giulio De Leon dhe me Gjergjin Prevazin që më dha mundësin për të qenë pjesë e këtij projekti. Shndrimet e viteve të fundit në Tiranë nuk i kanë shpëtuar as syve të balerinëve që ndjen keqardhje për transformimet e ndërtimet pa kriter. Personalisht un jam fan se e të vjetrës, e historikes, e tradicionales dhe kam një lloj keqardhje që Tirana po i humbet këtë pjesë dhe po shndërrohet në diçka moderne me gradacela. Po humbet paksa identitetin, edhe një pjesë të kësaj unë kam dashur që e kam ndjerë dhe gjatë procesit, për të rikthyer tek ajo Tirana me rrugët e ngushta, të vogla, dhe duke u larguar nga këto gradacela të gri, pa ngjyra, të ftohta, që për mua nuk janë Tirana e vërtet. Ne do ta shfaqim përsëri në një festival në Bari, që është gjithashtu vazhdimi i këtij bashkëpunimi dhe do rikthehet gjithashtu në shtator përsëri këtu në Tiranë. Gjithmonë kjo do jetë një punë në progres, nuk ka asnjëherë një finalizim. Dhe për pjesën që publiku e priti me ovacion, mendoj që ata publiku shqiptar e do vallën popullore, e gjen harën gjithmonë dhe mendoj që u lidhen emocionalisht me këtë hap të sjellë në mënyrë kontemporane. Tradita është ajo që ne na tregon se kush kemi qenë dhe kush mund të jemi në të ardhmen. Unë çdo gjë e kam nisur nga valla popullore dhe jam tepër i lidhur me traditën shqiptare. Si bazë hapat e valles së Kuksit dhe i kemi transformuar në një kërcim kontemporan. Dhe ideja kjo ishte të ruajmë diçka karakteristike shqiptare, edhe videot ishin të xhiruara në Shqipëri që të jepnin të fusnin më thellë në këtë atmosferë. Ka qenë një punë shumë e bukur. Unë sapo jam kthyer, kam jetuar 8 vite në Rusi dhe kam një vit që jam kthyer, pikërisht me këtë synim që të vazhdoj dhe të krijoj të ardhmen time në Shqipëri, sepse më ka munguar me vërtet shumë dhe besoj se ne të gjithë shqiptarët e duam jashtëzakonisht Shqipërinë dhe nuk duhet haruar kur nga vim dhe traditat që kemi duhet t'i ruajmë. Tiran
Ana May Rhythm jufton në një arratisje drejt folklorit, shfaqja do të vijojë të ngjitet në skenën e teatrit eksperimental